Debatet në kuvend për aktin normativ të buxhetit të vitit 2022 sollën akuza të forta nga kryedemokrati Sali Berisha ndaj qeverisë Rama. Ai tha se Rama ka grabitur paratë e shqiptarëve. Buxheti i 2022-shit do mbetet në histori si buxheti vjedhjeve më të mëdha qeveritare. Ky ishte buxheti i vjedhjes së 122 miliard lekëve nga këta që qëndrojnë, që nxinë pa pashpinësime dhe varësit e tyre. Berisha akuzoi gjithashtu Olsi Ramën, vëllain e kryeministrit, dhe Amand Jusifin, ish këshilltarin e ministres së jashtme Olta Xhaçka, se kanë vjedhur 2.2 miliard dollar me Bitcoin. 2.2 miliard janë vjedhur me Bitcoin nga ortaku Jedi Rams, i falni Olsi Rams, Amand Jusifi, to s'ngopen në asnjë mënyrë, me asgjë. Një vjedhje tjetër e Ramës sipas Berishës është edhe blerja e dronëve Bayraktar nga Turqia. Sa i blen dronët? Na thuaj pak njëherë sa i blen dronët.